që pena të ulur dhe tregtarë që bisedojnë me njëri tjetrin. Kjo është tabloja që të ofron tregu I mallrave industrial dhe artikujve të tjerë në lagjen numër 12 të qytetit. Mungesa e konsumatorëve është e dukshme. Gjendjen kritike në të cilën ndodhen e pohon shumica e tyre, por mendojnë që edhe nëse do t'i thon problemet me zë të lartë, asgjë nuk do të ndryshojë. Megjithëse është një periudhë që vijnë emigrantët, ky fakt nuk ka ndikuar në rritjen e fuqisë blerëse. Tregtarët e vegjël shprehen se ndodhen në vështirësi. Punë nuk ka. Rrim, vim, se jemi detyruar që të vim, por se kemi sigurimet, kemi pagesat të gjitha, po punë s'ka. Pushimet e verës nuk e kanë shtuar pak fuqin blerëse? S'ka shtu fara, asti ashtu. Se edhe s'ka nartë, ku ka nartë? Në bloku me rrugët. Po, si arini, përbaloni detyrimet që kemi? Ashtu me të keqë, të morim edhe nga shpia, dhe do është se vetëm me këtë tovolin që të paguim gjitha detyrimet. Morim nga shpia I paguim. Pra, nuk përbalot jetë ti sa vetëm me punën këtu? Asjerë. Nuk ka fuqi blerëse? Dhe, pa punë I kim gjithë dhe. Së veqë. Po si përbalon detyrimet, pastaj shpia? Me bërë që a I këtë tjep të vesë, s'ka. A me bërë që? Tregu I vogël industrial ndodhet në lagjën numër 12 dhe është vetëm një nga hapësirat e përcaktuar për shitblerjen e produkteve të ndryshëm në Durrës, ndërkohë që e njëjta situatë paraqitet edhe në tregjet e tjera të qytetit.